Italia në klub gjoke, është njeriu i cili nisi karrierën e tij politike si trafikant i qenje njerëzore i paditur me dokumenta në Ministrinë e Punëve të Jashtme nga punojës të shërbimit diplomatik nga Fort Rumani. Është personi i cili merret intensivisht me garantimin e tenderave për ballat me cilat ndarë fitimi. Ky është Kaulan Begojani. Ky është i person më i diskredituar sot kudo që ndodhet. Natyrisht ky u përzgjodh nga Edi Rama sepse krimet e Edi Ramës, implikimet e Edi Ramës janë disa herë më të mëdha se sa Kaulani. Vetëm udhëtimin e fundit ku thuhet u takua me Ahmad Josifin, po përgatit investimet të parave të vjedhura. Nisë e kapit me ju sa për ali, nisë e kapit! Që e një ma, ku shenë ku? Që ndaloj të putej me ju sa për parlamenti, që e të putej me ju? Që a një si kona të putej? Nisë e kapit me ju sa për parlamenti. Dhe ndalon komisionet vetimor parlamentar. Veti vendosur. Do kalon në 20 kartisë në nga parlamenti. Asë në të shumë, i që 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 në të shumë, jo të të ndo nuk ka të shosu, dhe këta e të shumë, i që në të shumë, i që ne do kalem 20 gardis me ju sa parlamenti. Gazi, nuk kem fajta qura. Si jo, ka shumë fajta, mos i nëshë. Mos i në atyë, si mumja. Ata që i të kërë? Si mumja atyë. Jo, ta me jo. Igal Barat. Pik. Gazi. Ja, muss der Kampf gar nicht sein, schau mal.